Kryeministri Edi Rama dhe homologu i tij grek Kyriakos Mitsotakis zhvilluan një takim informal mbrëmjen e së martës në një nga restorantet në Athin me pamje nga Akropoli. Të dyja palët në takim janë treguar të, të jetë rezervuara për të dhënë detaje se çfarë është folur mbi çështjen e detit, për të cilën dhe vetë kryeministri Edi Rama në një postim të tij pas takimit vlersoi mikpritjen e homologut grek dhe mardhënjit e shkëllqyra mes dy popujve, që do të përbëjnë edhe busullën e diskutimeve mes tiranës dhe athinë zyrtare në vazhdim. Takimi në duke ishte vërtet i shkëllqyër nga pamjet e publikuara dhe të dyja palët, konfirmojnë për kanalin shtatë sa atmosfera mes dy palëve ishte pozitive dhe se ka vullnet reciprok për zhjithin e qështjeve të, të mbetur a pezull. Burime të besuesh me diplomatike greke për kanalin 7 bëjnë me dije se qeveria greke kërkon me ngulm një marveshje sa më të shpejt me Shqiprin për caktimin e kufirit dhe pas në shkrimi të marveshje sa thine zyrtare me Italin dhe Egjiptin. Si pas ekspertve grek të së drejtës ndërkomptare, kreministri shqiptar në kundërshtim e ngutin e grekve nuk në as pak, pas i fokus i ti janë zjedit parlamentare të 25 prillit. Ma dje si pas tyre, Rama dëshiron të fitoj kohë duke dhe ndhë opcionet të ndryshme, si për shëmbull zgjidhja që është jesë në gjykatën e arbitrajit, apo pjesë e negociatave të jenë ekspertë të ndrukombëtar. Të njëjtë burime konfirmojnë për kanalin 7, Se pala greke është rezerva në lidhje me dikimin që mund të ketë presidenti Turk Recep Tayyip Erdoğan të kqeveria Rama, sidomos pas takimit në Turqi të këtyre dytë fundit. Gjithashtu një nga shqecimet e qeveris greke në kulmin e tensioneve mankaran është ngritja e bazës detare turke në Pashaliman, duke e par kështu si një kërcenim të shtuar turk për te i ujrave të i gjeut, pavarësir se baza detare tare në Pashaliman është bazë e Natos, ku të treja këto vende janë anëtare. Burimet i than kanalit shtatë se për marveshjen e detit me Shqipërin, qeveria greke kërkon përdorimin e një metodologjie të re, me një grup të ri negociator, por nga anë atjetër ishë ministrëja jash me greke, deputetja e mazhërancës Dora Bakojani. Kërkon të zbatohet metodologjia e marveshje së vitit 2009, e rëzuar tashmë nga gjukata kushtetuese në Tiran. Vlen të përmendet se kjo takim ka qëni mirë organizuar nga të dyja palët, Pas i të kabineteve të dy kreministrave, janë takuar në Athinjë avë më parë për të vendosur agendën delikate të qështjeve të diskutimit.